Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radio-televizionit online Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdrimet tona shkojnë për Allahun e Madhëruar, i cili është një dhe i vetëm, as ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. I lartë është ai dhe i lartë është lartë madhëria e tij. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Do të flasim sot në rubrikën Forumi Rinor temën Dashuria ndërmjet dy gjinive. Të flasësh për dashurin, marrëdhënien të ndërmjet dy gjinive, shikimin ndërmjet të riut dhe të res, të njëri tjetri, janë prej çështjeve të ndjeshme, të cilat shoqëria jon ishe me kujdes dhe me turp. Ato përgjithsisht trajtohen në mënyrë të kufizuar dhe në kuadrin si përfaqësor. Kjo më bën të mbështetem të përvoja vetjake, thot autori i kësaj rubrike, Shej Naim Kasimi, për të zbuluar disa të vërteta, përgjithsisht ajo është një përvojë e kushtueshme. Disa gabime mund të çojnë në kriza reale për çdo njërin prej atyre të dyve, si dhe bëjnë gabime të tjera të cilat janë të vështira për të takuar. Është kjo që na shtyn të njihemi rreth këtyre çështjeve sipas këndvështrimit islam, të cilat janë paraqitur në ajete dhe transmetime të ndryshme me qëllim mësimin dhe udhëzimin. Ne kemi një qëndrim negativ nga paraqitja këtyre çështjeve, kur ato paraqiten në mënyrë imorale, që nxisin instiktin, nuk i respektojnë specifikat, nuk vlerësojnë periudhën e moshës së përshtatshme, si dhe nuk trajtojnë temën që është e nevojshme. Por nëse është me qëllim udhëzimin për të njohur natyrën njerëzore dhe kërkesat e saj reale, për të ndrequr gabimet e ignorancës dhe përvojës së gabuar, atëherë kjo është në harmoni me rrugën e islamit që nxit në rrugën e udhëzimit dhe shpëtimit të njerëzit. Të kuptuarit e jetës nuk është vetëm një çështje e ligjshme, por është edhe detyrim. Nga këtu rrjedh detyrimi besimtarit që të njihet me çështjet që sprovojnë dhe janë një detyrim për të, që të mos gabojë në kryerjen e tyre. Ajo është në harmoni me vijën e udhëzimit që e zgjodhi për jetën e tij. Allahu i Madhëruar thot në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Ai është udhërrëfyes për të devotshmit, lexojmë në surën Bekare në ajetin 2. Për marrëdhënien ndërmjet burrit dhe gruas, që janë të lejuar, ka veçori tërheqje dhe nxitje. Islami kujdeset dhe rregullon ato, duke quar në martesën ndërmjet dy paleve në raste të kufizuara nëpërmjet një kontrate e cila ka kushte dhe veçori. Në raste të tjera, i ndalon dhe vendos kufizimi për lidhjen ndërmjet burrave dhe grave për të ruajtur bashkimin njerëzor. Në këndvështrimin islam, marrëdhënia nxitet nga dy faktorë. Faktori i brendshëm që përfaqësohet nga dëshira për të tërhequr nga gjenia tjetër dhe faktori i jashtëm, të cilin e drejton Islami dhe edukimi për ta quar drejt një marrëdhënie të veçantë, e cila përfaqësohet nga martesa. Në rast se martesa nuk është qëllimi i tyre, atëherë ata u nënshtrojnë rregullave që u përmbahen në marrëdhënie të ndërmjet tyre, ashtu si shumica e burrave dhe grave në kuadër të marrëdhënieve të përgjithshme njerëzore, larg dëshirës dhe kërkesave për martesë, ku ajo është bërë ndaluar dhe nuk ka vend për të në kuadrin e marrëdhënies njerëzore të përgjithshme. Dashuria ndërmjet burrit dhe gruas është gjithashtu një kërkesë e natyrshme e cila shprehet në bashkimin trupor, si përbërës bazë i këtij shembulli të dashurisë. Islami e ka ligjëruar me aktin martesor, prej të cilit burojnë të drejta dhe detyrime shpirtërore dhe ato materiale të plotësuara. Çdo njëri prej tyre realizon qetësinë shpirtërore dhe qetësinë trupore në kuadër të dashurisë dhe mëshirës, si dhe plotësimit të dëshirave dhe kënaqësive, duke shtuar edhe qetësinë në jetën familjare. Ajo bëhet shkak për braspeshimin në jetën shoqërore. Allahu i Madhëruar thot në Kur'an, dhe një prej shenjave të tij është që prej ju shkroi për ju bashkëshortët tuaja
që të qetësoni pranë tyre, duke vënë ndërmjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtet, në këtë ka shenja për njerëzit që mendojnë, lexojmë në surën Rum, në ajetin 21. Imam Zejnul Abidini, në një thënie të tij, thotë se e drejta jote është që të martohesh, du ta dish se Allahu i madhëruar e ka bërë atë qetësi, rehati dhe mbrojtje. Dashuria ka edhe fillesat dhe rezultatet e saj, të cilat janë në harmoni me kërkesat e çdo njerëz prej paleve me palen tjetër, pa të cilat kjo dashuri as mund të lindë dhe as mund të shkëputet prej saj. Për këtë arsye, kur ne hapim derën e dashurisë në një marrëdhënie ndërmjet dy personave, duhet të shohim rezultatin në të cilin do të mbërrim në të, duke pasur parasysh harmonizimin dhe frymimin natyror të tyre. Të dashur dëgjues, kjo ishte për sa i përket temës së ditës së sotme në rubrikën Forum Mirënor, pra dashuria ndërmjet dy gjinive. Lusim Allahun e madhëruar që të gjithë ata të cilët nuk e kanë krijuar akoma tashmë një lidhje të tillë, Allah t'i begatoj me një martesë të lumtur dhe një familje të begat. Ndajmë së bashku për shëndetin e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju.